Mirëmbrëma, le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Shtatë mjekët dhe stafi i onkologjikut që janë në tim për skandalin e abuzimit në këtë spital me pasojnë do shta vdekjen e 10 pacientve, vetëm për përfitime financiare u janë lënë në fuqim masat e sigurisë. Por, me gjithse mjeku Edmond Gashi u tha gazetarve se ai bën vetëm detyrën, nërsa pas daljes u pa që të largohi me vrap nga dera e pasme. Ndërsa mjeki Alketa Pere u shfaqe mërzitur jo për akuzën, por me mediat që e kishin nxjerrë shëmtuar në foto. Mjekët e onkologjikut dhe personat e tjerë të akuzuar nga prokuroria se nuk ofronin shërbim pacientëve me tumor, por i orientonin në klinika private, duke ju marrë dhe shumë të mëdha parash, u paraqitën të njëjtë në gjykatën e Tiranës. Në seancë gjykata la në fuqi masat e dhëna në mungesë, dy prej të cilave izolim në banesë dhe 5 të tjerë do të hetohen në gjendje të lirë. Detyrim paraqitje u caktua edhe për mjekën Alketa Pere, që mohoi akuzat dhe i kërkoi prokurorisë të hetojë klinikat private. Duhet të jetohen gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rënjësor në onkologi. Jam komplet e pafajshme, do pronocohem mbrapa në përmedia dhe do sqarohet gjithë shka. Pas daljes nga gjykata, mjekja pretendoi se nuk ishte ajo në përgjime, por një Alketa tjetër që është administratorja e spitalit. Kisha unë Alketa, por ishte Alketa administratorja. Edhe pse prokuroria e ka marrë të dyshuar për shpërdorim detyre, Pere u duk me e shqetësuar nga gazetarët për fotot e saj në media. Një minutë mi, po sepse më keni mërzitur ju gazetarët, se më keni shtrembëruar fotot, më keni, edhe më nxirrni të gjitha, mos e shkurtoni problemeve. Po më interesojnë dhe ato fotot me sytë kështu, me sytë ashtu. Mjekja tha se vijon të ushtrojë detyrën edhe pse Ministria e Shëndetësisë ka vendosur për të dhe mjekët e tjerë në akuzë. Pezullim nga detyra deri në përfundim të hetimeve. Sot jeni e shkarkuar nga detyra. Pacientët e privati, cili mjek? Kush është e shkarkuar nga detyra? Unë nuk kam një vendim të. Jo, nuk jam e shkarkuar. Personi kryesor Edmond Gashi, i dyshuar si organizator i skemës të orientimit të pacientëve nga reparti onkologjisë në klinikën private në pronësi të babait të tij, Halil Gashi, para nisjes së seancës, deklaroi se ka kryer vetëm detyrën. Por në përfundim të seancës, kur gjykata caktoi masën e arrestit shtëpiak, Gashi u largua me vrap nga dera e pasme, e cila përdoret nga gjyqtarët e prokurorët. Por në një reagim për mediat, gjykata e Tiranës tha se Gashi ka përfituar nga një moment që një punonjës i gjykatës ka dalë nga kjo derë, por edhe nga fakti që ka qenë i pashoqëruar nga efektivët e policisë së shtetit, të cilët duhet të bënë shoqërimin e ti edhe në banesë në zbatim të vendimit të gjykatës. Edhe administratori i rritit të farmacive, ku si pas jetimeve, shiteshin barë në spitalore të onkologjikut, mohoi akuzat. Gjykatë e Tiranës lanë në fuqi masat detyrim paraqiti edhe për zvënës dhe të reshën e QSUT Brikena Qiriazi, koordinatorin Emiliano Lena, ish specialistën Drilona Krishta dhe administratorin e klinikës private ku drejtoheshin pacientët, Halil Gashi. Sipas dosjes hetimore, situata në spitalin onkologjik, lidhur edhe mos vënien në funksion të pajisjes së kobaltit, ishte konstatuar edhe nga një raport i Këshillit të Lartë të Shtetit i vitit 2022. Por në këtë vorbul diskutime që ka nisur prej zbulimit të skandalit në onkologjik, mjek të këti shërbimi thonë se është sënuar rënd raporti mjek-pacient. Ata sqarojnë se nuk kanë as pak përgjegjësi për daljen e ilaçeve të spitalit në për farmaci, ndërsa për pajisjen e kobaltoterapisë, fizikantja e spitalit sqaron se këtë muaj është vendosur brënda një bunkeri të sigurt ku nuk ka rezik rezatimi si për mjekët ashtu edhe për pacientët. Puna në spitalin onkologjik në qendrën Nën Tereza në Tiranë vijon, por raporti mes mjekëve dhe pacientëve është dëmtuar. Publikimi i abuzimit të bluzave të bardha i ka bërë të sëmurët dhe familjarët e tyre mosbesues ndaj personelit shëndetësor. Mjeku Sotira Ishenjo flet për atmosferën që po mbizotron në shërbim e distancohet nga akuzat për shitje të barnave për përdorim spitalor në farmaci. Puna vazhdon normalisht, vetëm që shofim është që pacientët janë bërë më mosbesues dhe kjo nuk i shërben fare pacientëve, sidomos pacientëve. Marrëdhënia mjek-pacient po është dëmtuar dhe kjo do të ketë pasoja fatgjatë. Mjekët u lindozat e kimioterapisë
është diçka normale që ndodhë në rast e komplikacionesh, por nuk të thotë që ullet dozja me qëllimi për të shitur. Mjeku nuk ka asnjë kontakt me ilaçin, duhet të sqarojmë të gjithë që pacientët janë të qetë dhe të vazhdojnë të vinë këtu normalisht. Mjeku plotëson recetën e dërgon në përmjet infermire në farmacinë qendrore ku tretet ilaçi dhe nuk ka asnjë kontakt me ilaçin. Nuk mund të marri mjeku ilaçin dhe të ashesi. Mjekve dhe pacientve ju duhet lëvizi nga një korridor në tjetrin, ndërsa aparatura e brakiterapisë që mundëson trajtimin e tumorit përmes rrezatimit ndodhet në këtë spital. Specialistët thonë se nuk ka rrezik. Pajisja nuk është në gjendje puna dhe qëndron në një prej bunkerve në shërbimin e radioterapisë. Nëse do kishte rrezik, unë do isha e para që nuk do punoja këtu. Tu ne masim dozën. Nëse do kishte pas ndonjë problem, atëherë të gjithë këto dozimetra do ta paraqisni. Në këtë moment ne nuk mund të flasim për sasi rrezatimi, duke qenë se ai burim për të cilin flitet është i kapsuluar dhe nuk është vënë në punë. Por edhe nëse do të vijë në punë ai burim radioaktiv, është brenda një bunkeri që ka mjaftueshmërisht mbrojtje që pjesa e stafit dhe korridoret të jenë në norma të lejuara të rrezatimit. Aparatura tregon fizikantja mjekësore u zhvendos në këtë mjedis të ri me ardhje në Shqipëri të një eksperti të Agjencisë Atomike të Vjenës, qershorin e këtij viti, pasi QSUT nuk kishte personelin e posaçëm për ta lëvizur. Pas mbërritjes 3 vjet më parë në këtë spital, pajisja u testua dhe u vure se rrezatimi kalonte normat. Ne pam që ky burim, kur të vijë në punë, dozat ambientale ishin relativisht më lartë se sa ne e prisnim. Ne bëm një shkresë, kërkojmë një inspektim nga një ekspert i jashtëm të shohë nëse ky ambient është vërtet i përshtatshëm për vazhdimin e brakiterapisë. Vjen nga Agjencia Atomike e Vjenës një eksperte, e cila bën inspektimin dhe ajo arriti në përfundimin që ky ambient nuk është i përshtatshëm, por një ambient i dytë është i përshtatshëm. Pajisja ka mbërritur në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë gjatë pandemisë. Dhe prej atëherë nuk është në gjendje puna. Specialistët thonë se mund të përdoret për një kohë të kufizuar pas plotësimit me disa prej aksesorëve të nevojshëm. Por skandali në spitalin onkologjik shkaktoi debate sot në kuvend, ku opozita në interpelancë me ministren e shëndetësisë kërkoi dorëheqjen e saj. Ministri e shëndetësisë njoftoi pezullimin e tyre nga detyra deri në fund të hetimeve, por debati në parlament u bë thjesht politik, duke treguar se korrupsionin e mjekëve të kancerit klinik nuk mund ta shërojnë shkaktarët e kancerit politik. Vazhdojmë me interpelancën. Të nderuar deputet, interpelanca me ministren e shëndetësisë ka shkaktuar debate të forta në kuvend këtë të njëjtë. Skandali i spitalit onkologjik ka përplasur deputetët e majorancës dhe opozitës, pasi këta të fundit kërkuan dorëheqjen e Albana Koçiut. Për të sankcionuar edhe me ligj të flisni nga vendi. Ata mjek, ata se nuk mund t'i quaj as profesionist më. Fokusi i interpelancës së kërkuar për diskutime për ligjin për surrogacinë u zhvendos në dosjen e onkologjikut. Në këtë qeverisje të paktën 3 ministra, ministrja e shëndetësisë Koçiu, ish-ministra e shëndetësisë Manasiliu, ministri i drejtësisë Manja, sot nuk duhet ishin të ulur në ato karrike. Ose duhet ishin shkarkuar, ose duhet kishin dhënë dorëheqjen. Siç ndodhi ka kërkuar interpelancë zoti Shehaj dhe do ndjekim rregullat e interpelancës. Ministrja Koçiu sqaroi se do të ketë ndëshkim ligjor dhe moral dhe se me amendimin e ligjit për urdhrin e mjekut e farmacistit, në të tila shkelje nuk do të ketë më rikthim të licencës. Në kuvend do të depozitohen edhe ndryshimet në ligjin për urdhrin e mjekut. Kam lexuar dhe dëgjuar këto ditë çdo qëndrim, çdo zë. Edhe ato më kritikët, po dhe ato më absurdët, që siç ndodh jo pak herë, vërtiten rreth fatkeqësisë, abuzimit, aktit njerëzor të një grupi caktuar profesionistësh për ta shfrytzuar si moment kur mund të përmbysin gjithçka, çdo investim të bërë, çdo zhvillim që është bërë në sektorin e shëndetësisë. Ku nuk mund të përbaltet çdo kush që e vazhdon punën me devotshmëri, me profesionalizëm të lartë dhe jo pak janë shembujt e dëshmisë së profesionalizmit të ekipeve mjekësore. Hetimi i prokurorisë së Tiranës arriti të zbardhë skemën se si mjek të spitalit të onkologjikut shisnin ilaçe të spitalit tek subjektet private dhe merrnin rishfet nga pacientët, duke i dërguar ata në spitale jo shtetërore.
Gjykata ka rrëzuar ligjin për tatimin e profesioneve të lira duke e quajtur atë antikushtetues. Në vendimin e lezuar nga kreu i gjykatës kushtetuese, tatimi i menjëhershëm prej 15% u cilësua se cënonte barazin dhe konkurencën e lirë dhe nuk u jepte kohën e dur atyre që prekeshin prej ti të përgatiteshin për zbatimin. Padia në gjykatën kushtetuese u dërgua dhe u mbrojt nga deputetja opozitës, Jorida Tabaku. Gjykata kushtetuese ka vendosur të pezulloj pjesërisht ligjin për profesionet e lira. Të gjithë profesionistët që kanë xhiro vjetore deri në 14 milion lek, nuk do të tatohen deri në vitin 2029, siç është vendosur për të gjitha bizneset e vogla. Kjo fash parashikohet të tatohej me 15%, ndërkohë që nuk ka mbetur në fuqi tatimi për profesionet që kanë një xhiro mbi 14 milion lek në vit, të cilët do të tatohen me 23%. Si pas kryetares së gjykatës kushtetuese, kjo ishte një mas jo proporcionale dhe është cënuar liria e veprimtarisë ekonomike. Lidhur me themelin e pretendimave të kërkuesve, gjykata pa vënë dyshim hapësirën e gjerë të vlerësimit të ligjvënësit, si dhe vetë diskrecionin e tij në fushën fiskale, vlerësoi se nëni 69.1 shkronja D, fjalia e dytë dhe e tretë e ligjit nr. 29 fraksionin 2023, dhe nëni 4 i VKM-s numër 753, fraksion 2023, cënojnë lirin e veprimtarisë ekonomike për shkak të mos respektimit të parimit sigurisë juridike në kuptim të pritshmërive të ligjshme dhe qartësisë së normës. Janë 29.000 subjekte që preken nga ligji i tatimit për profesionet e lira i cili i ndan në dy fasha. Vendimin e gjykatës kushtetuese për rrëzimin e ligjit për tatimin e profesioneve të lira, deputetja demokrate Jorida Tabaku e ka cilësuar si një fitore të qytetarve dhe partisë demokratike. Ligjin që vetë Tabaku e çoi në kushtetuese si pasaj është diskriminues për profesionet e lira. Ne fituam një betejë sepse gjykata kushtetuese doli me vendim që tatimi mbi profesionet e lira është një tatim antikushtetues, është një tatim i cili i trajtonte ndryshe profesionet e lira, i diskriminonte profesionet e lira, e diskriminonte punën. Për këtë arsye nuk ka absolutisht asnjë bazë ligjore që ky tatim të trajtohet ndryshe nga të gjitha tatimet e tjera. Kjo është një betejë e fituar e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e profesionistëve të lirë, të cilët na janë bashkuar po më tepër është një betejë e fituar për qytetarët shqiptarë, për shtresën e mesme, për të gjithë ato që punojnë me shumë mundim, të cilët në mënyrë të pa drejt ishin duke u taksuar më shumë se çdo lloj biznesi tjetër në Republikën e Shqipërisë. Shqipëria ka fituar gjyqin e arbitrazhit me Bankers Petroleum. Gjykata ndërkombëtare i ka dhënë të drejtë shtetit shqiptar duke refuzuar pagesën e 236 milion dollarëve të pretenduara nga kompania e nxjerrjes së naftës. Në arbitrazh Bankers kërkoi të mbajë të gjitha shumat e gjeneruara nga prodhimi i fushës së Patos Marinzës. Të mbajë të gjitha shumat e fituara nga prodhimi i fushës së Patos Marinzës me anë të procedurës së rikuperimit të kostove. Shqipëria pati përparësi në çështjet e interpretimit të marrëveshjes përpara gjykatës. Nga vendimi arrihet në konkluzionin se mbi 236 milion dollar kosto të pretenduara nga Bankers Petroleum janë refuzuar dhe deklaruar të parikuperueshme. Rezultati i mosmarrëveshjes është se Banker tashmë do të duhet i kthej Shqipërisë shuma për llogari të fushës naftëmbajtëse të Patos Marinzës. Kjo do të rrisë fitimet historike të fushës së naftës dhe do të çojë në pagesa të tatimit mbi fitimin ndaj shtetit. Një rezultat i tillë vepron si një precedent i rëndësishëm edhe për llogaritjet e ardhshme të tatimit mbi fitimin, si në Patos Marinzë ashtu edhe në të gjitha asetet e tilla që i përkasin shtetit shqiptar, ku zbatohen marrëveshje të ngjashme licencimi. Vendimi është gjithashtu një përgjigje e fortë auditimeve të shtetit në aktivitetin e hidrokarbureve, si dhe vendimit të tij për të kundërshtuar kostot e rikuperuara. Ky vendim vjen pas disa vitesh procedura arbitrazhi. Gjykata ndërkombëtare, që vepron nën dhomën ndërkombëtare të tregtisë me seli në Paris, ka dhënë në këtë mënyrë vendimin përfundimtar për mosmarrveshjen e ngritur nga Bankers Petroleum kundër Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë së Shqipërisë dhe Alpetrol.
Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua në një komunikim të drejtë për drejtë bashkohet piloti i garave të shpejtësisë Gentian Shaqiri. Gentian, mirëmbrëma, faleminderit që je drejt për drejt në ABC News. Faleminderit Emiliano, faleminderit shumë që më jep kohë për të bërë pak jaon edhe garës fundit, garës së kryes, trofeu Skënderbeu. Gentian, pikërisht siç e the dhe ti në datën 22-23 qershor në Kruj u zhvillua një nga garat Il Klim. Çfarë vendi arritet ti të kapësh dhe çfarë kohë gjithashtu? Atëra gara i saj me trofeu Skënderbeu që u zhvillua në Kruj, ishte një garë vetë për kampionatin e Evropës. Gentian, kam përshtypjen se kemi një problem me audion, do provojmë me ande të regjisë ta regulojmë sigurisht këtë defekt të vogël teknik. Jam me Gentian Shaqirin, pilotin e garave të shpejtësisë, pilotin shqiptar të garave të shpejtësisë në një komunikim të drejt për drejt në datën 22-23 qershor është organizuar një garë e llojit Il Klim ku Gentian Shaqiri ka marrë pjesë me makinën e tij Formula 3, siç ne e shohim në këto pamje. Këto gara vinë të organizuara në fakt nga FIA Chess, kompania e cila organizon edhe garat Formula 1 në botë. Gara e Krujës ka qenë pikërisht gara e radhës për të cilën Gentian Shaqiri do të na flasë në këto momente sërish. Gentian, sa pilot ishin pjesëmarrës në këtë garë? Tërë në garën e Krujës kanë qenë pjesëmarrës 32 pilot. Nësë shumë të nga Kosova, nga Mali i Zi, nga Macedonia e Veriut dhe nga Ungaria. Çfarë kishte diçka të veçantë edicioni i 9 i cili u zhvillua në Kruj? Edicioni i 9 gjithmonë për mua gara Krujës është shumë e veçantë sepse është gara ime, është gara e vendit tim dhe më duhet patjetër të bëj një paraqitje le të themi dinjitoze, por dhe paraqitje le të themi performante për të qenë sa më afër rezultateve të mira. Gara e Krujës këtë herë përveç se çuditërisht ishte shumë vapë, kishte edhe shumë kompeticion. Vetëm për të thënë, unë ndava me pilotin, sepse harrova ta them pikë kishim edhe një pilot nga Serbia, i cili e paraqit shumë mirë me makinën e tij Norma MF20. Dhe ne u ndam në një precedent, do thoya që s'ka ndodhur më herë, paktën sa kam ndaruar unë, nuk e kam parë, të ndaheshin me 0.001 të mitat. Pra, vetëm 1 të mitën e sekondit, koha ime ishte 4 minuta, pra, totali i dy kohëve të garës ishte 4 minuta 43 sekonda e 991 të mitat, ndërsa koha e tij ishte 4 minuta 23 sekonda 992 të mitat. Por çfarë ishte një veçori shumë çuditshme. Gentian, çfarë vështirësish le të themi padi për ty kjo garë? A ndikuan temperaturat e larta të atyre ditëve? Patjetër që po, sepse gomat kur kanë overheat, pa kur kanë ditë nxemje, ato nuk arrin të kenë grip, pra të kenë ngjitje normale me asfaltin. Kështu që në provën e parë të ditës unë pata edhe një rreshtitje që dola pak në ve dhe isha gati duke kompromentuar garë, madje edhe duke prishur makinën. Por fatmirësisht arrita ta vendos prap në rrugë dhe ta mbyll kronometrin e parë. Por nuk është se ishte kronometri më i mirë, por gjithë sfida ishte që ta rikuperoja në kronometrin e dytë. Sfida tjetër ishin frenat, që unë pata prap probleme me frenat, nuk e di, frenat e para nuk ishin në eficiencën e duhur dhe arrita me ekipin me grupin ta riparonin në gjërën e dytë. Dhe kjo e bëri le të themi pak më sfiduese le të themi garën dhe nuk kisha në kushtet optimale, pra makinën nuk e kisha në maksimumin tim që të arrija të pretendoja kohën
kohën që kishim menduar të fillonin. Pra, ne mendojmë ne në fakt jemi duke parë edhe pamjet ti në këto gara garon me një makinë Formula 3, a janë të detyruar në fakt të gjithë pjesëmarrësit të garojnë me këto lloj makinash? Atëra janë 7 grupe në fakt në FIACES, në kampionatin Evropës Qendrore, ku 5 grupe janë makina normale dhe klasifikohen sipas faktorit performancës, nga grupi 1 në grupin 5, pastaj kemi edhe 2 grupet e tjera që janë grupet e prototipeve dhe makinave formula. Unë kam deputuar në makinë formula. Pra, ti nëse do të marrësh pjesë, një pilot, nëse do të deputoje dhe të marrë pjesë në to gara, duhet minimalisht të jetë pjesë e një nga 7 grupeve, që fakt të mund të pak më përpara. Ti ke arritur të fitosh kupën e Shqipërisë, Gentian, por sa gara janë zhvilluar në total, le të themi, për turneun e Kupës së Shqipërisë dhe ku janë zhvilluar këto gara? Tani, gara e Krujës, trofeu Skënderbeg, ka qenë e vleshme edhe për Kupën e Shqipërisë. Kështu që për momentin, vetëm një garë kemi të klasimit të Shqipërisë, dhe ajo përfaqësohet dhe themi në Kupën e Shqipërisë. Kështu që për momentin ka qenë vetëm një garë. Dhe A ka një trofe apo gara, le të themi, të këtij lloji për një kampionat evropian? Patjetër që po, ne kemi evropianin, le të themi, kampionat FIA European Hill Climb, që është kampionati, le të themi, zyrtar më i rëndësishëm, më elitar. Pastaj kemi kampionatin e Europës Qendrore dhe pastaj kampionatet e themi nacionale apo kompare për secilin nga shtetet që kemi pjesë. Çfarë? Jam kurioz të di, Gentian, çfarë vendi ke arritur ti ta pozicionosh Shqipërinë në një kampionat evropian? Arritja më e madhe që ne patëm si ekip, si pilot, ka qenë viti 2023 ku ne u shpallëm nën kampion të Evropës Qendrore, pra arritëm në klasifikimin përfundimtar të rankoheshim në vendin e dytë. Pra, në titullin nën kampion. Në të rankohet, në kërështë se fashën 2023. Pra që në rezultatën në që ne kemi mundur të bëmë. Kur dhe ku pritet të zhvillohet gara e radhës për kampionatin e Europian? Gara e radhës dhe zhvillohet në ku, në qytetin e Pejesë, dhe jo me darkë se dita e shtunë, pra 29-30 qershorë. Unë do të njëse nesër, për që në gati ditën e shtunë, për të filluar provat kvalifikuese në pej. Qartë. Pas, Gentian, dhe diçka të fundit, pas, le të themi, triumfit të Kupës së Shqipërisë, a shpresoni se do të shpalleni dhe kampioni Evropës? Kjo është një ambicje që unë e kam menduar dhe të temi si një projekt 3-vjeçar, dhe të shpresojmë mos zgjasim më shumë. Unë kam menduar që vitin e parë, pra 2023, të ishim në podium, edhe 2024 duam të jemi në lojë, të jemi prapë në podium në vëndin e dy. Shpresojmë shumë që kemi dhe temi evente pozitive, dhe kemi në gjirin tonë dhe temi disa sponsor të rëndësishëm, kemi mundësi edhe financiare që të investojmë dhe në dhe temi në pjesët e motorit, amortizimin, aerodinamikës, e kemi një makinë më kompetitive. Dhe nësë arim të, po atë të që mund të arim dhe titullit kampion. Dhe gjithë mund të pasë dhe në qikë fatë dhe edhe eksperiencë më shumë për të dotuar në nivele maksimal. Gentian Shaqiri, unë të uroj shumë sukses dhe një kosisht të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në këtë komunikim të drejt për drejt. Shumë falenderit dhe juve që më bëni mirë një apsirë për fotit për motorsport në Shqiptarë dhe atë e Europianë. Mirë, ndërkohë do shojmë së bashku pasyrën e shtypit të ditës. Në një komunikim të drejt për drejt, më bashkuhet gazetari Arbi Fortuzi nga Agjencia Telegrafike Shqiptare. Arbi, mirë mbrëma, faleminderit që e drejt për drejt në ABC News. Mirë mbrëma dhe faleminderit për shtesën. Doja që së bashku të shikoni fillimisht faqen e parë të ABC News, e cila hapet me shkrimin me titull. Në onkologjik
ka një pajisje që nuk vihet në punë. Ali Ahmeti, luftën e kemi me kancerin, jo me tre mesazhe të mjekëve. Është pikërisht kjo intervista e dhënë në emisionin Real Story e mjekut të njohur Ali Mehmeti. Doja të ndalesha më tej tek tema. Gruaja ime, doktor Mondi dhe klinika Megis, është ky lajmi i parë që hap gazetën Tema. Vjojmë më tej me javanews.al. Biden dhe Trump përballen sot në Atlanta, debatojnë për emigracionin ekonomin. Vjojmë më tej me një tjetër media online, lexo.al, pavarësia e SBA-s, Begaj, ngjarje që qëndron në historinë e njerëzimit si monument i përkujtimit dhe nderimit të vlerave të lirisë. Më tej gazeta Koha Jon, e hap faqen e parë të saj, profesionet e lira, gjykata kushtetuese rrëzon ligjin për taksimin 15% dhe ju, Arbi, në agjensinë telegrafike shqiptare, faqen e parë të kësaj media, e hapni me Shqipëria, fiton arbitrajin me kompanin Bankers Petroleum. Është ky lajmi në agjensinë telegrafike shqiptare, doja të ndalesha më tej tek shqiptarja.com. Gjykata kushtetuese shfuqizon tatimin 15% për profesionet e lira, mbetet në fuqi 23% për ata me të ardhura, mbi 14 milion lek. Dhe media tjetër, Kosova Press, faqen e partë të saj hap me publikohet edhe një audio incizimi i Bedrisha Banit kësaj rade me Bogolub. Ishin këto Arbi, disa nga titujt kryesor të medjave online, nuk e di për ty çfar lajmi ka zënë vëmendjen e sotme. Besoj se ngjarja tek onkologjiku mbetet në radhë të parë apo jo. Ngjarja tek onkologjiku ka qenë nga ato ngjarje që ka tronditur të madhe të vogël në vendin tonë, pasi të shohësh një grup mjekësh, bluza të bardha të cilat duhet të jenë aty për të ndihmuar njeriu, për të ndihmuar shëndetin e njeriu, për të ndihmuar në jetë gjatësinë, të kthejnë në biznes pikërisht këtë mision humanitar të cilën ata e kanë, është një ngjarje e tepërrënd, një ngjarje që na thret edhe më shumë në atë që është nevoja për një luftë ballore ndaj korrupsionit dhe abuzimit me detyrën që kryeministri Edi Rama tashmë ka kryer në një lajtmotiv edhe të punës së tij dhe të qendrimeve të tij politike, duke nxitur dhe Partia Socialiste për këtë ka ngritur edhe një komision antikorrupsion në kuvend, një komision posaçëm, i cili pikërisht do të merret me forcimin e mekanizmave të cilat do të japin mundësi drejtësisë për të vënë para përgjithsisht personat të cilët kryejnë abuzime qoftë me detyrën, me korrupsionin e të tjerë. Ngjarjet që kanë ndodhur tek onkologjiku, duhet falendëruar pa diskutim puna e bërë nga Prokuroria e Tiranës që ka arritur të zbardhë këtë, të themi, këtë lloj skeme të ndërtuar nga 7 mjekët dhe pjesë personelit të spitalit onkologjik të QSOT-s. Fatmirësisht tashmë ato janë ndaluar dhe pritet e nisi dhe gjykimi, pasi jemi ende në fazën hetimore, ku ndaj të pandehurve, ndaj të dyshuarve është vendosur dhe masa e sigurisë, ndërkohë që QSOT-ja i ka pezulluar nga detyra. Ky është lajmi që është bllokuar si skem, duhet patjetër që çdo rast, çdo ngjarje të denoncohet në organet kompetente dhe këtu qytetarët kanë një rol të rëndësishëm për të marrë guximin për të denoncuar çdo padrejti që ato ndjejnë se i është bërë. E në këtë kontekst është shumë e rëndësishme pra dhe vjen si kryefjalë ajo që po thoja pak më herët, qartë. Rëndësia e krijimit të mekanizmave për të luftuar dhe për të ndaluar korrupsionin dhe abuzimet e përgjithshme të cilat ndodhin në vendin tonë. Ndërkohë Arbi, jam i dytë që ka tërhequr vëmendjen gjatë ditës së sotme, pa diskutim është dhe vendimi i gjykatës kushtetuese për tatimin e profesioneve të lira. Për profesionet e lira. Por në fakt një tjetër lajm i rëndësishëm pritet të ndodh vetëm pak orë më vonë, të cilin ABC News sigurisht do e ndjek drejt për drejt, duke filluar nga ora 2:30 minuta e mëngjesit të sotëm. Bëhet fjalë për debatin presidencial që pritet të zhvillohet mes presidentit në detyrë Biden dhe Donald Trump. Nuk e di çfarë është e veçantë për ty në këtë debat. Ky debat vjen pikërisht 4 vite pas debatit të fundit që kanë patur mes njëri tjetrit Trump dhe Biden, nëse ju kujtohet, në vitin 2020, një debat i cili ka tërhoqë aso kohë vëmendjen e publikut, por akoma më shumë duke parë dhe gjendjen gjeopolitike ku ndodhet ruzulli bota jon, tërheq vëmendjen edhe më shumë ky debat që do të jetë pikërisht mëngjesin e sotëm. Ka disa
shtylla kryesore ku do të bazohet debati 90 minutësh. Shtylla e parë do të jetë pikërisht çështja e migracionit që për Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një problematik gjithnjë e më e madhe, pasi kujtojmë pjesa jugore e saj e lidhur me Meksikën ka qenë dhe mbetet një hemorragji të themi sa i takon kësaj çështjes. Pjesa e dytë lidhet me çështjen ekonomike, qëndrimet e palëve mbi këtë çështje dhe Trump në këtë element ka një avantazh për shkak se gjatë qeverisjes së tij përpara se të vinte Biden në pushtet, pa ndërmori disa politika që vlerësuan pozitive dhe më pas është politika jashtme, çështja dhe ndarja me Rusin, Kina dhe gjithashtu lufta mes Izraelit dhe Palestinës. Trump ka patur një marrëdhënie të themi deri diku paqësore me Rusin dhe Kinën, ndërkohë që çështja me mes Biden dhe Rusis apo Kinës është normalisht ka një retorik më të ashpër dhe pikërisht gjatë mëngjesit të sotë, pra në orët e para të mëngjesit për ne, por orët e mbrëmjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kemi këtë përplasje të parë e cila do të vendosit të themi dhe njëherë në piedestal në platforma në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt ky do debat do jetë në prime time ora 21 e mbrëmjes shtora në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Arbi Fortilluzi, unë të falenderoj gjithashtu që ishe këtë mbrëmje me mua drejt për drejt në ABC News. Faleminderit për ftesën. Natën e mirë. Ndërkohë, për të ndjekur sigurisht këtë debat të sotëm, pra debatin presidencial mes Biden dhe Trump, qëndroni me ABC News duke filluar nga ora 2:30 e mëngjesit të sotëm në një transmetim të drejt për drejt. Sigurisht, ABC News është dhe adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale, por po ashtu në kohë reale, na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Ishte gjithçka për mbrëmjen e sotme, unë ju falenderoj që qëndruat me ne, bashkë miru pafshim.